Kujti fort. Pa. Iku Juela, the, kërkoj falje. Kujt mër? Mu. Për çfarë? Ku di unë? Për ato që më the. Që të thash? Për ato që më the? Po mi kujto pra. Kush i ma men ato gjonat e tuja, mo? Po ti s'do më kujtu. Po, a kërkove falje apo jo? Për çfarë mër? Në rregull pra, se ma men. Për çfarë vëlla? Për ato që më the, mër. Që të thash pra? Që je me Tafuci, që doje malin, po s'doje mu, e tjera, tjera, ku di unë. Unë ty me të kërku falje? Bukur. Edhe në qoftë se, Po. mund të ketë kenë për ndonjë gja kështu, tek tuk, a kupton? Po. Unë me të kërku më fal për i diçka, Po. s'bëhet llaf. Në rregull. Që të them unë ty? Nuk bëhet llaf. Po shumë mirë, me. Kupton? Kuptoj. Sepse ti dole keq, jo unë. Po, dakord, mo. Po, pra. Po ty, pse të vret situata që unë jam keq? Tani, pse nuk kam kërku unë falje për punën e incestit? Ku di unë? Që më them kej falje, bënçte, e? Po, se di. Që, po bashkona, po më kej... Se di, se di. E? Nuk e di. kështu, demek sikur kishe gja n'dorë. Unë? Po. Asi gjë n'dorë, s'kam. Unë, unë, unë kam qenë mrena kur të gjarë nga jashtë. Doshe, doshe, vetëm fjale më fal kot? Unë? Unë s'jap fal kot. Po mos jep më. Kur mos ta dhënsh atë? Ja pra, që ta dish. Po del ti keq, që ta dish. Unë dal keq? Po. Me atë që ka ndodh? Po, po. Ai, ai në terezi ban vetë. Ke me gjujt veten, ke me gjujt veten në mur, kur po. del jashtë, po. kur ta shifsh. Okej. E di pse? Okej. Si e di pse? Do të thotë ti flet dhe e di pse. Ti në rregull valla. Do më shkarku, shkarko se kam problem. goja. Bukur. Tani çfarë problemi ke ti? Unë kam për